Federata Shqiptare e Sportit Shkollor ka qerur ditën e parë të aktivitetit të rritemi të shëndetshëm në shkollën Nën Tereza Durrës. Ky aktivitet ka si qëllim përfshirjen sociale të fëmijëve, jetën e shëndetshme dhe promovimin e sportit si faktor që ndikojnë në rritjen e shëndetshme të fëmijëve. Rauf Dimraj, presidenti i Federatës Shqiptare të Sportit Shkollor, tha se ky aktivitet ka në fokus zhvillimin e shëndetit fizik, mendor, social dhe intelektual të nxënësve nga mosha 6 deri në 12 vjeç. Unë jam përfaqësues i Federatës Shqiptare të Sportit Shkollor dhe neve organizohemi nga të gjitha drejtimet, qoftë në një organizim shkencor praktik, lëvizor në çdo ambient të Shqipërisë. Kemi parasysh shkollat për të zhvilluar shëndetin fizik, mendor, social, intelektual dhe marrëdhëniet midis individëve të nxënësve të shkollave. Jemi përqendruar sot ke mosha 6 deri në 12 vjeç, por ajo që ne jemi të fokusuar tamam është sidomos mosha 3 deri në 6 vjeç, sepse aty hidhet themelët e formimit të njeriu, i cili lidhet përgjithmonë me aktivitetin fizik. Dimraj e vuri theksin tek edukimi fizik që çon në mirëqenien e fëmijëve. Edukimi fizik është i vetmi mjet i pakarasueshëm që rrit dhe zhvillon shëndetin mendor, fizik, në mënyrë natyrale, pa asnjë lloj ndërhyrje. Thjesht nëpërmjet ushtrimeve, najlin e pastër. Për të pasur fëmijë sa të shëndetshëm, neve si federatë kemi atë sloganin ton: lëvizja shpëton shëndetin. Ai tha se ky aktivitet do të zhvillohet edhe në qytetet e tjera të vendit. Nesër do të shkojmë në vaun e Dejës, do të shpërndajmë atje dhe do të shkojmë edhe në Tiranë, ke kopshet e Tiranës për të shpërndarë pikërisht kjo mosha 6 vjeç, sepse aty hidhen themelët siç e biziduam. Gjatë aktivitetit u shpërnda tregusi i mirëqenies për fëmijët, mjeti didaktik i cili i mëson fëmijëve se si të masin peshën dhe gjatësinë në mënyrë që të kuptojnë se cilës kategori trupore ju përkasin. Ky mjet vjen së bashku me 12 këshilla ushqimi dhe sporti.